Përshëndetje, shikues nderuar, po rikthehemi me emisionin aktual dhe po lajmërohemi nga klinika e anesteziologjisë dhe mjekimit intensiv këtu në ÇKUK. Dhe sot do të bisedojmë për një temë mjaft të rëndësishme dhe aktuale gjatë pandemisë COVID-19 në Kosovë. Do të flasim për rëndësinë e aparaturave mjekësore të frymëmarrjes artificiale të mjekimit intensiv dhe anesteziologjisë, të cilat janë treguar mjaft të rëndësishme sa i përket trajtimit të personave që tashmë janë të infektuar me COVID-19 anë botës. Po ashtu do të bisedojmë edhe për rëndësinë e mirëmbajtjes së këtyre aparaturave dhe për shtimin e numrit të tyre. Dhe gjitha këto do të bisedojmë me të ftuarin tim, doktorin anesteziologun reanimatorin Saqirukën. Përshëndetje doktor, po përshëndetje në mënyrë ma jo konvenciale dhe lutem, vazhdojmë. Dhe i cili është edhe ushtrues detyre i shefit të mjekimit intensiv dhe anesteziologjisë në qendrën e mjekimit intensiv në ÇKUK. Doktor, t'ju shpjegojmë pak shikuesve tonë, çka bëni ju këto domethënë? Çka bëhet në klinikën e anesteziologjisë dhe mjekimit intensiv? Përshëndetje për gjithë shikuesit e radio-televizionit të Kosovës. Mjekimi intensiv qendror është njësia unike e trajtimit të pacientëve të cilët janë kritik. Kjo do të thonë janë pacientët të cilët gjendja e tyre shëndetësore është kritike dhe kanë nevojë për përkrahje me respirator, por edhe pacientët të cilët ndoshta për momentin nuk kanë nevojë për përkrahje me respirator, mirë po kërkojnë dhe duan një monitorim 24 orësh dhe një trajtim të pandërprer me barna të cilat janë unike dhe janë të veçanta për trajtimin e këtyre pacientëve. Pra, do të thotë është një repart, një pjesë e mjekësisë, kjo klinikë, e cila i trajton ata të cilët nuk mund të reagojnë, domethënë dhe duhet një farë mënyrë të themi ashtu t'i majmë artificialisht në jetë përmes aparaturave. Jo të gjithë, po një pjesë e tyre normalisht, po trauma dhe urgjencat ndryshme. Sa njësi të tilla keni këtu, domethënë, ku përfshihet edhe respiratori? Po, mjekimi intensiv qendror është njësia vetme që është në shërbimin spitalor klinikën universitare të Kosovës me respirator. Neve kemi respirator edhe në njësinë e mjekimit intensiv në klinikën infektive. Mirë po, këtu ku neve jemi në këtë njësi janë 21 shtretër të cilët janë të pajisur me respirator dhe të cilët janë të gatshme për pranimin e pacientëve në nevojë për frymëmarrje të asistuar prej respiratorit që në frymëmarrje artificiale. Po, dhe a janë zënë të gjithë? Në shumicën e kohës, këto vendet të cilat na i kemi këtu janë të gjitha të mbushura dhe janë gjithmonë të zëra me pacient, sepse deri në këtë moment, deri në këto ditët e fundit, kemi pasur dhe kemi qenë jashtëzakonisht shumë të ngarkuar me pacient me patologji kësaj, posaçërisht me trauma, por edhe me pacientat të tjerë të cilët kanë pasur të lashe me shëndetin e tyre dhe të cilët kanë pas nevojë për trajtim me frymëmarrje të asistuar, gjithsesi me frymëmarrje të përmes ventilatorit. Kur flasim për respirator, t'ju tregojmë shikuesve të televizionit publik Kosovës rëndësinë e tyre dhe përse kërkohet përdorimi i tyre në rastet e personave në gjendje më të rëndë që janë të infektuar me COVID-19. Para se me kalu në përgjigje në pyetjen e juve, du të shpjegoj se pacientat të cilët kanë nevojë për respirator janë ata pacientat të cilët nuk munden që normalisht të kryejnë funksionin e tyre të frymëmarrjes. Ta zëm janë për shembull pacientat me trauma të kokës, pacientat me trauma të gjoksit kur janë të lënduar mushkrit, dhe pacientat të cilët gjendja tyre e përgjithshme është kritike dhe funksioni i frymëmarrjes, gjithsesi respiracioni, nuk mundet më kryen në mënyrë normale, dhe ata për me mbajt në jetë duhet që frymëmarrja tyre të jetë e përkrahur prej aparatit, gjithsesi prej respiratorit. Në këto raste, në pyetjen e juve konkrete, në pacientët me frymëmarrje të kompromituar, të pacientët të cilët janë të infektuar me COVID-19, ashtu siç kemi parë prej raportimeve që janë bërë nga shtetet ndryshme të cilët janë ballafaqur me këtë problematikë, njëri prej problemeve të cilët
paraqiten tek këta pacient në stadin e rënd të smundjes është edhe problemet respiratore, gjithsesi frymërja e vështirësuar dhe ata në ato momente kanë nevojë për përkraje të respiratorit. Gjithsesi frymërje nga respiratore. Dhe kemi pas se ajo kërkon edhe një lloj angazhimi shtetit, do të thotë se tek reanimimi ose tek të themi ashtu mjekimi intensiv përveç aparaturave duhet të jenë edhe mjekët dhe asistentët e tyre gjithkohën aty brenda. Pacientat me këto probleme respiratore, po flas gjithmonë të pacientat të smur dhe të infektuar me virusin COVID-19. Sipas raportimeve të cilat na i marrëm dhe të cilat na i përcjellëm nga vendet tjera, si nga Kina, si nga Italia, tash kur është kriza më e madhe, shohim që këta pacienta, të cilët kanë nevojë për përkraje nga respiratori, gjithsesi për frymërje artificiale nga respiratori, qëndrojnë për një kohë pak më gjatë dhe kanë nevojë për përkraje më gjatë disa ditore nga respiratori. Kjo do të thonë që ata do të qëndrojnë një kohë gjatë në njësitë e mjekimit intensive. Dhe gjithsesi, pastaj edhe personeli i cili punon do t'i duhet që të shpenzoj kohë dhe të mirret më tepër aktivisht me këta pacienta. Në qoftë se kësaj i shtojmë edhe problematika se këta pacienta nuk janë pacienta të cilët janë të një patologjie, sikur pacientat për shembull me traumat kokës ose me pacientat me trauma të tjera, ku kërkohet përkushtim më i madh, kërkohet një angazhim më i madh edhe në aspektin e përkujdesjes vetanake të profesionistëve shëndetësorë që duhet më marrë me këtë problematik, atëherë kjo veç e rëndon edhe më tepër punën tonë. Dhe kur flasim për trajtimin e personave me COVID-19 që mund të kenë nevojë për frymërje të asistuar, janë diku nëse zgaboj 142 respiratorë gjithandej Kosovës, si në klinikat publike ashtu dhe private. Patjetër që ky numër duhet të rritet, po si ndodh në një situatë hipotetike të them ashtu, nëse kemi nevojë për më shumë respiratorë, po pyes kushtimisht, çfarë do të ndodhte me personat që janë tashmë duke vojtur nga urgjencët dhe traumat të ndryshme dhe që i përdorin ato mjete mjekësore? Po, menaxhmenti i klinikës tonë është për kujdes që të përmbledh në numër të saktë të respiratorëve të cilët shteti jon disponon. Në anën tjetër, neve jemi mundu duke pas parasysh gjitha problemet dhe personelit mjekësor dhe sfidat që është përballë personeli mjekësor në këto vendet ku kanë qenë veç të ballafaqur me këto probleme, që na të përkujdesemi edhe të mundohemi që të bëhemi gati për të them atë skenarin më të rëndë të mundshëm kur na do të kemi ndoshta një fluks më të madh të pacientëve që kanë me pas nevojë për respirator. Mendoj që si personel i klinikës anestezionit dhe mjekimit intensiv, si personel duke pas parasysh numrin e anesteziologëve që fatkeqësisht jemi në numër shumë të vogël, po edhe të stafit të mesëm, mendoj që deri tash jemi të bëjmë përpjekje enorme që të jemi të gatshëm që në çdo moment të reagojmë me këto kapacitete që i kemi, qoftë të respiratorëve, qoftë edhe në kapacitetet njerëzore. A keni përfaqësues tuaj në grupin komisionin për vlerësimin dhe koordinimin e krizës pandemisë shëndetësore me COVID-19 që ka shfaqur, që është duke menaxhuar nga Ministria e Shëndetësisë, sepse po them ashtu kushtimisht në ditët më të vështira do jeni ju anesteziologët dhe reanimatorët, të cilët do të keni punë plot me punë, duhet plot me punë ato ditë. Sa jeni të përfshim që edhe ju si profesionist shëndetësor specifik ta jepni kontributin ju dhe në planifikim, jo vetëm në intervenim? Fillimisht nuk kemi qenë të përfaqësuar,
kur ka fillu vetëm përgatitjet e para më bo për me u ballafaqu me krizën. Pastaj mendoj që është bërë një punë e mirë në këto komisionet të cilët janë duke u marrë me vlerësimin e situatës. Na kemi përfaqësuesin tonë një anesteziolog i cili përfaqëson klinikën edhe i cili i merr rekomandimet nga komiteti i cili bën për kujdesjen gjithësisht shqetësimin e gjendjes epidemiologjike që është duke ndodhur në shtetin tonë. Dhe për çdo ditë neve kemi takimin edhe të konziliumit të ngushtë të klinikës ku i marrën mendimet edhe vlerësimet që janë bë nga ky përfaqësuesi jon edhe pastaj neve veprojmë sipas momentit. A keni dhënë rekomandime për grupet për reagime specifike apo për një gjë që mendoni se është e rrugës për të bërë, domethënë duke pas parasysh ekspertizën tuaj në fushën e anesteziologjisë, reanimimit, por edhe të mjekimit intensiv? Gjithsesi na jemi duke i marrë edhe duke i rishiqu të gjitha rekomandimet të udhëzimet që bëhen nga organizata botërore e shëndetësisë, nga shoqata anesteziologëve evropian për trajtimin e këtyre pacientëve të cilët kanë me pas nevojë për ventilim mekanik, gjithsesi por kanë me pas nevojë për një frymëmarrje të asistuar me respiratorëve. Jo vetëm ato, po edhe të gjitha rekomandimet të tjera të cilat bëhen qoftë prej momentit të parë të pranimit të pacientit i cili ka me qenë me këto probleme edhe deri në momentit e fundit të trajtimit të atyre pacientëve. Po, domethënë këtu ne nuk po shkojmë më lart sepse këtu është njësia sterile ku fillon ku janë gjendje ku janë pacientat e shtrirë, dhe ato zakonisht nuk rekomandohet hyrja brenda të personelit përveç personelit mjekësor i cili hyn në kur ka konsultime që i thrasëm për ndihmë pacientave që janë të shtrirë. Doktor Shoqer, kur jemi tek karantinimi apo izolimi i personave të cilët dyshohet se mund ta kenë Covid-in, siç është duke bërë qeveria në Ministrinë e Shëndetësisë tek konvitet të sena studentore, a keni menduar ju këtu në CKUK ndonjë vend ku do të shtrinit personat që janë të prekur nga Covid-19 dhe që mund të kenë nevojë për frymëmarrje të asistuara apo artificiale? Për shembull, është përfolë si ide që objekti i mjekësisë sportive të përdoret për atë apo ndonjë objekt tjetër. Keni dhënë një propozim në këtë drejtim? Neve kemi menduar dhe kemi fillu mendoj menaxhmenti i qendrës klinike universitare duke punuar në këtë drejtim. Mjekimi intensiv qendror është njësi polivalente. Neve i kemi të gjithë pacientat me të gjitha patologjitë të gjitha moshave. Domethënë, ne duhet të mendojmë që përkushtimi jonë edhe trajtimi i pacientave edhe të tjerëve të cilët nuk kanë gjithësisht nuk janë të infektuar me COVID-19 të vazhdoj të bëhet edhe matutje. Mirë po, neve jemi duke rishiquar dhe duke u pregadit që në skenarin më të keq të kemi hapësirën tjetër ku do t'i vendosëm fillimisht pacientat të cilët kanë me pas nevojë për trajtim me respirator, është duke u përgatitur edhe mendoj që është në fazat përfundimtare, ashtu sa unë kam informata të mjekësia sportive në hapësirë për pacientat të cilët kanë me pas nevojë për trajtim me respirator, në qoftë se veç situata do të eskalojë edhe klinika infektive nuk do të ketë kapacitetet mjaftueshme për trajtimin e tyre. Ata e kanë një hapësirë, tash për tash fatmirësisht që nuk ka pas nevojë ende për pacienta për me i fut pacientat në mjekimin intensiv të tyre, dhe gjithsesi nuk kanë pas nevojë ende pacientat e infektuar me COVID-19 për kraje nga respiratorë. Për sa vende bëhet fjalë këto? Keni një shifër specifike tek objekti i mjekësisë sportive? Fillimisht është planifikuar, aq sa unë e di, është planifikuar diku për 30 vende me mundësi të zgjerimit deri në 50 për fillim dhe me mundësi pastaj të rritjes edhe të kapaciteteve tjera nëse veç ka me pas nevojë. Jo veç ato, po do të shiqohet edhe në përhapësira tjera të spitalore për me i adaptu vendet, gjithsesi për me pas hapësirat e nevojshme për trajtimin atyre pacientëve. Kur flasim për
trajtimin e personave me COVID-19, ku ka nevojë për frymëmarrje të asistuar, ose ndoshta edhe njëkohësisht për një intervenim kirurgjik, duhet më pas një qasje, si mas mjekëve italian që janë duke u ballafaqur me këtë, anesteziologëve, duhet ketë një qasje më ndryshe, sepse jemi duke folë për frymëmarrje artificiale, dhe ta kanë quajtur anestezioni protektiv plus. Aty shpjegojmë shikuesve a duhet mu përdorë të njëjtat standarde si me çdo person tjetër që ka nevojë për frymëmarrje artificiale, apo duhet me pas një qasje më specifike kur kemi të bëjmë për COVID-19. Dhe sa mund ta bëjmë ne si Kosovë atë? Unë mendoj që secili prej anesteziologëve që jemi tash në Kosovë, veç jemi ballafaqur edhe më herët me këtë metodë dhënjes frymë artificiale, gjithsesi me këtë metodë të respiracionit. Kjo është një metodë e ventilimit të pacientëve të cilët kanë një të ashtu quajtur distres të rënd respirator. Kjo është një patologji, një smundje, kur ndryshimet që ndodhen në mushkëritë e pacientit janë aq të rënda sa ata kanë nevojë gjithsesi për frymëmarrje të asistuar prej ventilatorit. Ne kemi pas edhe më herët, jo vetëm rastet të cilat kanë qenë jo me virusin e njëjtë, mirë po për shkak të smundjeve dhe patologjive të tjera. Do me thonë, ajo veç mendoj që jemi të familiarizuar me atë metodë, jemi duke i përcjell të gjitha udhëzuesit, thash edhe nga organizata botërore e shëndetësisë, të cilët ndryshojnë edhe të cilat vinë edhe i pranojmë nga ata mbarësisht prej atyre raporteve që ata i marrën prej zonave më të rrezikume. Edhe gjithsesi i kemi përkthy, i kemi informuar të gjitha anesteziologët, edhe secili është shumë interesuar edhe shumë duke i përcjell këta udhëzues edhe duke prit që nëse ka me pas nevojë në skenarin më të keq, që na edhe ato me i aplikuar në herë. Po, ju tregojmë pak shikuesve për çfarë udhëzues bëhet fjalë nga OBSH-ja. Jo, është diçka për specifike trajtimin e këtyre personave? Jo në udhëzues specifik që kanë organizata botërore e shëndetësisë, gjithsesi shoqata e anesteziologëve evropian, i ka para për të gjithë mjekët të cilët duhet më marrë me këtë patologji, gjithsesi me këtë smundje. Janë udhëzues të cilët në detalje përshkruajnë se si një anesteziolog, gjithsesi një mjek, duhet të jetë i përgatitur qoftë me prej momentit të parë, qoftë me masa të mbrojtëse personale, të cilët janë ato mantillat, syzat, maskat, të gjitha ato, edhe pastaj metoda se çysh duhet më bëj qasja ndaj pacientit i cili është infektuar, gjithsesi është i dyshuar që të jetë infektuar, qasja ndaj pacientit i cili veç dihet që është infektuar me COVID-19, edhe qasja gjithsesi menaxhimi i pacientit i cili është në mjekimin intensiv, edhe dihet që është infektuar edhe ka nevojë për trajtim qoftë me respirator, qoftë me barna tjera. Po, edhe kur flasim për këtë, do të kupton që mund të ketë nevojë për një trajnim shtesë, apo pa trajnim shtesë vetëm në udhëzime të intervenohet? Gjithsesi ka nevojë për trajnim shtesë, na jemi të bë përpjekje, veç kemi filluar me stafin e mesëm, sot ka me qenë edhe dita kur edhe stafi i mjekëve ka me pas një trajnim disa minutësh për mënyrën se si duhet ballafaqohet dhe mënyrën se si duhet kompletohet edhe veshja edhe me ato materialet për mbrojtje personale. Kurse në anën tjetër na për çdo ditë e bisedojmë në kolegët edhe me personelin tjetër për këta udhëzuesit të cilët varësisht prej situatës edhe na vinë prej organizatës botërore të shëndetësisë. Po, si keni punë ju këtu në klinikën anesteziologji Mjekimit Intensiv? A keni sfida, jeni të pajisur me gjitha materialet që keni për përdorim? A keni nevoja specifike? Për momentin neve jemi duke bërë përpjekje edhe tentojmë që të jemi sa më të gatshëm në çdo moment kur paraqitet nevoja që të ballafaqohemi me këta pacient. Fatmirësisht deri në këtë moment, kur po flasëm, ne në mjekimin intensiv qendror këtu ende nuk kemi pas nevojë
gjithsesi nuk kemi pas pacienta të cilët kanë qenë të infektuar me COVID-19. Neve miremi për çdo ditë të në kohën 24 orë me pacientat të cilët i kemi të shtrirë këto traumat, raste tjera, patologjitë e rënda të tjera të cilët kanë nevojë për trajtim në mjekimin intensiv qendror. Sa i përket materialit, kemi marrë informata që diçka është siguru nga Ministria e Shëndetësisë, tash ata janë të bëjnë reagjimin gjithsesi dërgimin e atij materialit në për reportet ku është nevoja më e madhe në klinikën infektive dhe në reportet e triazhimit në qendrën emergjente. Mendoj që një pjesë e atij materialit do të sigurohet, ndoshta veç është edhe siguru këto ditë edhe për personelin i cili punon në mjekimin intensiv qendror dhe ne atë material do ta marrëm në momentin e parë kur na sillet edhe kur të jemi të gatshëm. Po, në periudhën maj pritet vinë edhe respiratorë të rinj nga jashtë, domethënë. A keni një informat për çfarë numri bëhet fjalë dhe a është shumë mjaft? Neve duhet të ballafaqohemi fillimisht me këtë numër të respiratorëve që kemi në këtë moment në dispozicion. Kurse edhe ju e dinë, edhe shikuesit e dinë se tash është një pandemi globale. Edhe sigurimi i çdo materialit, qoftë dezinfektues, qoftë materialit tjetër mbrojtës për personelin, qoftë edhe respiratorët, është një sfidë e madhe, është shumë vështirë që të sigurohen. Unë kam informata që Ministria e Shëndetësisë ka porositë dhe ka pritet që të vinë edhe respiratorë të tjerë në muajin prill të furnizohemi edhe me një numër të tyre. Shpresoj që të bëhet realitet ajo, edhe shpresoj që edhe nëse bëhet realitet edhe uroj edhe lutem që mos kemi nevojë me përdor. Po, për fund, çka ju kisha thënë shikuesve tonë gjatë kësaj pandemie, domethënë të COVID-19? Ndoshta nuk është asnjëherë tepër të më përmend. Ju kisha lutur shumë. Kemi mundësi të ndryshme të marrjes së informatave. Vetëm të përcillen udhëzimet që bëhen prej organeve të Ministrisë së Shëndetësisë, gjithsesi prej Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Rrini mbranda, sepse duke qëndruar mbranda, ata e mbrojnë veten e tyre, i mbrojnë familjarët e tyre, i mbrojnë prindët e tyre, edhe neve na japin më pak, gjithsesi ne kemi për pas më pak pastaj punë me ta. Doktor, faleminderit për intervistën, ju urojmë sukses bëni ju që të vazhdoni ta bëni siç e bëni zakonisht më së miri atë në këtë kohë të nevojshme për popullatën e Kosovës. Faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit që Shikues nderuar, kas për edicionin e sotëm të emisionit Aktual nga Klinika Anesteziologjisë dhe e Mjekimit Intensiv këtu në QKUK, ku biseduam për pajisjet mjekësore të frymarrjes artificiale, siç njihen ndryshe respiratorët, dhe për nevojën e tyre në mjekimin, trajtimin e personave me COVID-19 në Kosovë. Dhe tani ju ftoj të qëndroni me kanalin e parë dhe 3 të Televizionit Publik Kosovës dhe mbesi nga unë Gjergji.